varu pe televizorit și pe șoa. Zamer. Șa mai bu. Mere. Fuș baș pe. Ciu să sor. Ai cărciu. Șa mai bu. Și ești în tavoline, mi tavoline, ciupac. Hei, pas că știi zot în taxi, era tot dit, se unde te. Unde mă ciume fșici da? Am uite mă ciu zonă și șoa. Pat că morgi unde? Po, ce mă fșii e? Tu de apo da daia că hunger para bucă să scapă una. Cuș mă hunger daia. Ce e? Copi. Mă sfai. Haba cadole. Cadole unde vetem provova. Te mă mă ciu zonă ce șoa. Haba na, falem unde unde vetem în dufta. Cor mă. Me bohai gore. Ane hai ciu hai gore. Haba, mă se bo nervos. A nervoza ploc. Cadole, dar și una ciuna e la fi. Hai, ciu, hai. Cadole. Hai, hai, ța să o arăt. Cadole. Maș pe, maș pe. Ele, masca au ce am câștă pe mas. Mie, pac. Ok, și hai. Hai. Nu, cadole, și ați ionit. Hai, hai, de vă mac, maș pe. Nu, ce ești, ok. Ce, mă sub bănă, văd. Hai, din coștie cu. Ce, și ce, aș, coștie. Hai. Hai. Așa, s-a pepsit mir. Așa, ți-e cover. Unde vreo? Haide. Bravo, bravo. M-aș pet. Aba, m-aș pet. Te ne perfune. Cum mă funde? Spăver. Mă funde. A pepsit mir? Mir, mir. Vaș da. Apa, apă pe ce? Șo, mir, e de acas. E pe, me neve mahe. Și pe ce ato ne? Po, pe ce ne? Apa, nu kem? Șo, ne asht. Șo, ne nu kem? Silio! Apa, șa, ți bite pa unta. Silio, Silio, kësajna. E dhe kjo është e jona, me neve mahe. Apa, bite pak pa uz. Papa, să nu. Haide, haide. E unde ce pe de o fac, și ce știm de o. Prea ce o. Papa, unde cu toți pe mor glu, eu bas, ne fol, bă, na, top, bă, ne fol. Aaa, mă zic, vreți zonii din buva, aș da. Hai, șar. Aaa, șar, nu kem și hici, hici nu kem și, unë jam burak tu. Mă zbo nervos, a vënd të marë mund si ti, si bosa që shtët, ale ti me që me fshi. Qu? Aba ka dole që që una? Hajt. Që ok, mă zbo nervos. Hajt. Ti jo bo nervos, që unë e fshi. Shumë kumis mu bo nervos. No, në nervos a plak ty, ti shumë bukur. Hajt. Që unë e fshi, hajt. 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 Evo të më këtë. Shina? Hajt, hajt. Po ma shpejt si shta shtë vjen qove t'ajot. Evani? Abo, ne fshiva kësë saloni. Po shem, shiva e kryva. Evani. Ha, në kilem shkëshin një atë vidit. A e të ishë gru? Po, më në pasë amarë burra, jo gru. Shajzë. Sabur? Aba ti po komandon mu, ti po të bën ato. Se vre po boj po, vazhda. Shat, bete ka një minut të pakus. Vesh pak me pushu. 5 sekunda. Pushu pak. Pushu pak, hajde, pushu. Hajde, nisi, a pushu bëj bëj. 5 sekunda. Aba, shka ani, ka jo pjesë ani. Apa ka me ma, Niku pak! Niku! Që je qatë marimonge? Që shoka, po të hanë? Që je marimonge? Apa na, ju në tuta pi marimongës! Që shme qina, a e marimonga, hanë mu! A një ka të ndojë që të jashtë? Që shme ka të ndojë? Kështë, mere me të mirë që të jashtë? Na, ju në jojë! Naj, në një ojë... E treta e hejt që jetu ma këtë i fjallën! Shë ka dojle? Mo nuk u dzen! A mo në nuk të bëj ku zhok eq? A i kryve kësha? Ma burra se unë. Hajde.
Ço te pinin dacă vând de pe te? Ca me ma ni cu pacu pe gol! Kjo është gruja jame. Se pi që orën që të shpi, po më doke të kashtre e lukëse, po për dhe po të mënën lukëse pak. Qa po doke të djoli jam të me fri me fris. Nuk më përne ke pula. Së përne ke, hajë që u prokë shëra po përnen që të ashe, garante e këndrejt. Po, më dhe dreqa, që e ka pullën aty, ona që ka pullën. Hajë të shëj herën e qysh, bashkë për du me po qysh të ka pula e lësume. Hajde. Se te plona që do... Apo një para grus, mëse me para grus. E kum dit, pa kum haru. Ja me shkifa, që që dreko, që. Delu, haj. Jo, me më malëshu, jo me më hau që. Me fri, papa haj që, hu që papa shtirë ti, bësha. Hajde, vizla. Pa shpshirë, pa Hai. Pa e shiva një. Hai. Opa, e që sa mirë. Opa, dika. Jo, ja pa s'ka më ardhore në kjo. Ja, ja se ka të ngri. Olja, olja po. Olja po. Hai. Gra. Qashtë. Që për funi ka uqa? Që për funi ka uqa? Qashtë. Qashtë. Hajde, jepi, jepi. A mirë? Ja, se është mirë dhe pak se një dhe ka kamira, se ta kamera mona për ma zhjyti të këpëri. A dhe dhe pak njëna ka kamira, qashtë. Ale te pinë ki me që me fshi për fundi, ale te pinë me fshi, për fundi te pinë ki me fshi. Nale tashtë, nale. Nale. Qa është e duhet? A ti qfa? U bo bo. Qa asme nërës putin. Asme nërës po mëjtë. Te gërgjullk, isha Allah sa hatë e para dik. Qufshi e vetë? Për qka qa për do këna në ty shërptore, a? Mishë rafshi. Jo marë për djallë tanën, si jo marë me fshi këto. E dhe fshi në dhe knanë, bile të fshi të knu. Mu ki bësi alha, alha dhe vishë fshi këtë. Se për që të punje ti, për më dele ishim shku atje në fusht më deleve. Ishim shirë të hec, nushe të sëdis dhe mare. Ti do shmendosh si nonën tone, më shmendakti fjallin mu, jo më makti fjallin. A për që ti shmendakti fjallin, a për që? Nuk është të vërtet, djallet më thejke mu me Lamborghini ka mu mene për salon. Qa qa? Me Lamborghini më thejke, ku o Lamborghini tash? Dojq! Dojq! Për dojq këtë ka thëmë për Gjamani për Lamborghini se... Na, këtë është këna Lamborghini se ka shumë grupa, jenë rupa... Për prishet, për fundi e hek ato, bam, prishet... Sa euro kushton me ndeshni? E, qka e nisha në ju për pruma të dhëmë? Për shemidin, për shemidin, oja, oja, flash, flash! Nuk im, nuk i, qka e kjo? A të kazoj unë, a ti kazoj? Ha. Kena lujt qies GoPro.
Çka ka hënë lut? Çi zgu? Ani më, isha vetë jot. Pse ja? Kena lut me që shënë ndëmë të në një ishala shë. Ishala mi ka ndesh këpuca të jashtë kërë një mëna shë mi ka ndesh këpuca të mëna. Ju i këna lëmë të kompjuterë. I nëmë probleme. Tante. In. Tante. Ata ju ordë këtu. Amo të kompjuterë i këna lujë. Gam, vishpa. One me ju vishpa më mi këptu. Qysh mi ka qërë zotit dy njës. Dësh prova ka shë mdoja njetën time. Te të rëlanë, kjo të të komandu ty. Po ne kam i loqin, për ty e për ty tash ka lëzë i thirë në përfërci. Shumë mirë po kalon, Ana, hisë mu s'ta ndinë ty. A, ne na, në është për në që. I një mësë u i këte. Një është poshtë. Gjyshe, gjyshe. He, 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 shë rrëshe. Gjyshe, njërë, njërëzë, pa një dhe. Da, o shë. Gjyshe, a mi e dhe këtë pone? Pa shë apë e dhe. Po me blitë së po. Po me ne. Paske por në në të? Shumë më më shfaj, shumë më shetë bere që i të tjetë, hajtë, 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 shumë li. Hajtë. Tante, tante. A, ki me mjep a të pore, du me dorë me gru, isha për kajnë kërë. A, ki mjep të pore, du me dorë me gru, isha për kajnë kërë. Ja shkëm, ja shkëm, e të fundi të jepa. Qindu që? Qindu ishtë akëm. Ja, ja. Zama, ku shkoj nërbi ma? Ju se kom e... Shkom pare! Kom pak puna! Shkom s'ka pare, po t'ja ki thonë që kam firma, o, kam ka përshini, kam kre! A, në kom milion! A, bo, më ka bloku kartila bankës! Po, afish një kartile e kja? E që, ej! Ej! Të shëm po që të shakojte! Të shë të jorë... Ka do është gru? Ka do është gru ti me shëndu këto? Hajt, që ti del jashtë! Hajt se sanë që ka vinë, tepër. Shpite e mone me doli a shtarë. Hajt, hajt, që se e tepër t'i qka, su i pëndhomi kur pëtë qatë. Ani, që të shalë e kujem, shalë. Ta shë shuhim, bro. Shalë. Ta shë shuhim, no, shë. Thiri për fërcimin e shë t'i shpë me shë vesht. A ko morë këfuri? Po, që shë. Mi i bodalëm. Ka dzen e ty që tash. Shë shë jam vetën e këto. A son. Hin bre, hin! Hin mu! A ma ti, ti dush ma ka dole, kjo nu se jem. Tashtë ka dhejnë u përë. Ti dush me doshtë. Këpdet. Peshe ka dhejnë. Sa morë që i kom tante. Shumë morë. Qa bërë? Me dojë diko me i banis. Shna vetë. Rihë me këtë. Me dojë, me dojë. E dhe që pëta? E dhe i herë ti mu ma që në zoni shpita me mojë me. Mojë me. Jashtë, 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 jashtë. Hajde. A më së këthejnë. Shkujnë në dhejnë. Si. Më që do kohë, po shë shpitin e lorës dhe më shëtë kërkush më shka hudzë për maqë u zhurnin. A shtë iski me maqë u bojën me. Që e në fori këtë. A jashtë! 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 Qa është të regullu mirë. Që të jasë dhekun, që të jasë dhekun. Edhe, a mi që do 5 euro që mronë, që më ka të gjithë kamera moni. A mi 5 euro. Mronë. E po vëne. Nuk janë tuat. A mi 5 euro. E me për të vjek i njëra kumë dhe kërë rëzovat a një vajere. Në gjoj kumë në herë që është një përshkim. Hajt, hajt, Ilja, shtë ti do në kauzu mu. Ku që unë kisa? Po me që s'pa mjena i porë, mjo, mjo porë në këtyrë, dele. Ndreqë, ndreqë jasë ti kumë, edhe dhe. Shysh, ku që ju i kësojra, kjo që shkardin, po më banë ju me li, kjo e disha ku bu banë. Në zdi që po jetën, a shkdolin farbanese, dikun së rejet me këtë gëzhu. A dole me nuk ka problem. A zemër? Ma mi shu të mene. Dëni me dollë vetë në banesha? Tante po kena me dollë! Po i zhëtë në banesha! Ti ju do në grunë temë! Po dëni me dollë vetë në banesha? Vishë dit me jetu? Vishë në? Unë me mit vetë, a? Oqëzë! Oqëzë që qërë mërë Allah, po ku me morë mërë në këtë dit! Ku me morë mërë më më pjecu, kjo të shira, më shmi e po juve! E kërpi është e juve, dhe vedi që shmë dohin jo? Që të një mëtë me kalu me biciklet, mi do për mi des, O i zëti shala me të shala me shpejt. Je lypsha më shi gjitësha, qka hukë më shi gjitësha. Ani më shene kuërë tash, hajtë më shene. E më shene, se kështë të dobe. E ke qatë shi se regulohë, bilim kur të ullë është dikuar. Hajtë. Hajtë, më s'ha buk, këtë. Nuk ma shë rezesh këtë vjen i rakombe. A më ploka ki që. Qa po bujna së ullë të? Qa të ush? Lujna cizgu. Lujmë.
Me qatë shokun tam, edhe me këtu dy shoqet e mia. Okej, ama... Me nuk e mirë valaj. Apo, Niko... Shok e saj, që po duke që e zgu me ta, kish qica, vis për qelke, pepeke, e kom pavën e vetë, shok e sajna. Qa ka bu? Kish qica, për qelke edhe për... Të zdi, të bën matë fort aty, që shte kom njën. Ti e të nëzamër që kjo vish fitel është. A ba kjo kejti di? E, anë vishë e të prit me mordi kos, anë që ta po hishë është. Që ku të mbjerë mu personin fjallja është... A po deli është edhe mës hajde mo! Po dolla... Unë zdi qaj është puna jote! Ja po e ma ti sot e lujme njëve? Ju... Ose me to ose me mu... Zgjallë me të njëve... Shkam shtim... Zgjallë... Mami i bjene... Mami me ty ku ava, gjinat të plak, më ta... Po që ka gjinat për asaj ose... La mene... Ta momi ta... Më të bërë... Së jepi... Pa është të ndërgjullë, me në qëmeri me nuk ishtë pjene. Rrim nga knoqëm me, i thirim që është një knoqëm. Që i ka bënë mëre? O që që kjo, që o bu mëre? O, qika jam! O, ku ku që shashtë ku pa! E, që me bu? Që o bu, që o bu? Ollë! Okej. Pendire, shumë, shpate nevoj. Bëll qa u bo se s'kom shumë ko, se i kom do kumë të mija qa u bo që am tiru urgent qa ka ndohë, qa ka ndohë se s'jem ka di sen heq. Bëll. Kalma, kalma, me fëm fel. Mredita. Desh. Qa u bo. Bëll, ma shpejt se s'kom ko edhe jem në kebojm stres vla, qa ka ndohë se zdi që shku marrë të ngajt. Si vetë e tim, fol! E me fol! Fol dhe mo, fol, qau bozë, sum... Qa ka ndosë? Ka hiu la, është për vezë, qa që ki? O, s'di, se erda shpejt, se dita qa ka ndosë tu, ta thash më s'kejt dhe. Gëm, ledhë, ledhë i herë. Ledhë. Një me, pëshë që erdhe me kërë ti? Pëshë erdhe në kom? Po, më dokë se me kërë, së më po vi shpejt në kom, vla, së në gjithë asë qilësat asë kur gjohë, guta. E, shë mund është me gjithë qilësat kur s'ki kërë, alen. Mejse. Ti bjerë e shkërë, të po shkërë. O, shkërë, të folë, qëka ka ndodhë, mëre, laj qilësat, laj kjerë, me qa ku marë, kuku, qa ka ndodhë, ava, vava, për neve, për ty, për mu, për kejtë, fare fishin, do në gjene, gatë, kuko, Gjolli mutër është e me ka gjithë një nushe për Dubajt atje e ka pru këtu. Off of Dubajt, off of... Kuku për një vegurgju, kuku për një. Po ma shtin gjollin me fshi. Shaba, shaba mu po më re. Po të re? Ka ti lesh, ti bëllë e ku në poshtër, e ish me poshtër. Qka shëmë tha, shëtë me heret në kopi, në qiti jashtë. Ma me nejtë lirën. Atje ku më nejtë vetë, që shtë me një kumë ku më nejtë. O, kuku për më vëjnë, më shbre. Ate shka, unë ja kalëzë që i finë asaj, qo! Aha, këmire është për fatin! Ki me patash! Leje që të të që... Së u le heqë, bre! Mas me je! Pete e gjithë që të gu! O, leje mërë se... Ajo e, kam e, ka jo, ajo kam e! Ajo zoja kam e pas trukën dhe! Guess who's back, motherfucker! Ka ma ka dal, ma ka dal, se pi qka për krej! Ka dal! Përshëndetje? Përshëndetje? Ku është e dhej? Që, ej! Që e ka bën mërë aty? A ba kjo fam e i këpirët milo? O t'loft, ho që t'loft, ullë mërë? Ullë, se tash nësh është puna! A qa ka ndodhë gërgjullin këtë shpi se më t'i si jem pon këtë? Tash të tregaj, tish! Vesh pak se jem dzi, tish ka. Shavan! Që është ka me omarin se... ishtë të pi shisha aj. Shisha? Po, shisha. Po, vala, për shkaj. Hajnë. Jo, jo, ajde që të qëtë. Ajde kalzom i gjonat krejtë, hajde. Shtyjo, bre, vish pak, shtyjo. Shtyjo, të lutnem. Më se ka pa shumë. Më shte preki, se po më zhytë ndi mija. Sa të rimrejshë. Gjeth o konë. Qashtët. Kalxaj, gjithë ku ishe shpedin të nushet e reja. Kalxon vjerrejmë, që o problemi?
Qërë, të bëdhe kun draqë. Ti e kun draqë i vogër, draqë i mirë. Me t'u e bojësha di shush. Kjo! A kjo, që kam i dhëmë kësaj dreqit marë? A përshë që paska dhe ma keqa, të këmë thonë? Paska, po e unë e përpite me përdojë dhunë që të ne përmështi në bërgë. Po me thonë... Qa është problemi, qa të ndodhë, qa ka bërë? Shpëhan laf, shpëhan... Ikote, shpëhan laf! Materiali... Mater e di që është, i shtrajt është, në kështë e këte... Gaje me fol. Gaje me fol. Në mua shka fol, nuk Picha rritin shpirë dhe se të podit bërë. Ma shtë ndjallin të me fshije. Kjo të shka. Fshin ndjalli? Po, kjo rënë si zuj. Kjo i shansë bërë. Vish këshirë të vilizarë. Me në shak ndjalli të ampëllunjë. Që shpe zuj? Që e zgonë? Qa shi, bëjdu shi. A kje shqica? E dhjene? Fofofofo. Nuse... Parire. Ti e din qysh është kjo nashti t'kara o paka shumë me të me... E di shumë mirë, e di bala, e di shumë mirë. Nuk është e vërtet përfshis, veç unë nuk dita vla, nuk dita me në shu. M'kallë dhe i pullën, këtu e ndrejsh, shumë mirë burri. Po kjo apëshen? Për rrën, rrën ku. Qëtu mërë ma ka pru, qëtu ma ka pru. Si të qot me sabatu anku, prej që ku marë të në ditën, laj, fshi të mundë me shpi o këtë shpi. Amin, amin, fjalla jo të nveshtë, zutë, ti me laj dhe me fshin këtë shpi. Jo, jo, shyte mi... Ti kamirat? I kom pa, mu më kanë kalëzhu këtë. Se atë kanë rria? Jo, jo. Ju me mri, po do fjallë, do ofendi, me mvendim, me mdosht, me thonë haj denuncia jeme. Mërën sa kartë kjo ti me një renë mu bështu, e? Jo, me po manë gjëtë në që këmë shosh. Jënë su me dizën ti, po qërë kësë në prish edhe me burë, edhe me burë po më prish. Aj, kuku, po dhe mu qështu me një marë. Zja ki përjetu ti, vish shumë keqë. Së po shko nësë loja ta një dyqysh me ta. Qakene me qakollat e mullinit, qakene që përfeni, oj pil, oj koli vërëm. Mos fol. Që e më që ki mund të tira me më një mu mutit. Jem së ti me këta. Që e me ty e këndë e me e një bua. Edhe ti e puni me këta. E shatë poshtë të pëtoni në drovernin. Dule. Ska fajt, s'porrojnë. Që e një që... Shumë jem të hikë. Që e një që me ti pesh se kërë këndër... Me shku të familja, nuk muj ma. Je një që pesh se kërë këtë këndër Luizit. Këtë këndër me e kështë që a këne unë e maj mirë i shansë për bëjt. Shumë mirë të këmë pritë. Shumë mirë. Ma piti e... Së rrenë më reqë, tonë atë dhëtë me burë, po të në ndo. Kërë, mu njëtë ma ke bonë. Për ty shë këmë ndo, ty këmë ndo. Vjenë mërë të dhoma aty, të dhoma së palenë rahatë, me lujtë. Të natë, më bidhate. A pëshenë, usë di qka me bonë, mo. Shumë në argumë piti. Une për vetën tem, mo më kartë të unda. Bëni qa dëni, bëni qa bush. Seriozisht mo se unë së pëdëroj mo. Të nëna jem që sa jem shku shka ke kësajnë. Jo njaj të dhënë, së unë së pëti ka me shku mo. Ush, më përm kapi një në shashve e për... O jo shoma mush shoma, shoma se këm qenë, se jem sune, jem sune. Jam apak, se në e re, e shto. E fa, ani se unë jadim a mirë se qatë. Hajt, pak. Adin që ta, adin që të mytje. Adi. Jem su me mu vetën ati, ha? Aaaaaa! Adin që të mytje, moj. Faja, faja, më shpi shka! Të mytje. Pshëllem, pshëllem. Jem, se që të punë, që apë që të punë. Lure, pak se që në shkëtë. Po se në stagion, po valon shtash me gjutë, fishtat të karë. Që mërë e shka të ljopt? Hajt, hajt, shko të ljopt. Që shka të ljopt? Qa për nga bërë të tërë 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 Mirë, radiofoni, e kam këtë zonë. Anë bëjnë në historë, më rëtë. Minë e keme më shtinë në grështë, kjo mu. E, kërë i më skallu më në këto. Uha, së të bëjmë ka i stashtë. Ne.
mu se të shudit. Vëllmore, valoj. Më shmi dasht prende djallin. Për shpa nusë është ajo, e ku shkanë shmit hujt dhe të me dasht prindin e djallit si prindin e vetë. Që? Vëllmore, me më qitë në rrugë, në shpitame, me më qitë kanën. Ta shumit me qenë. Për pali dhe në këthënë qenë është shokën me i mirë i një rejot. A përshë, unë e di që e leshët e kërhe ka jo në bërë. Ti e ki parandije që e ka jo shpirtin ka tranzi. Po në thesha polise, ka i në kushtjetin në bërë. Shkëm di që pele ato, që të kisha beshu të edin, në bashkë në rritë. Që? Mëre përvini në ati, ti me shëtë kërkush nuk më kanë shu, me manë shu kjo që ta shi u hi, po shëllu me nuk i... E ho vetën edhe shëllu, në shpirtë e me komandojë në, o që ashtu, këshërim si të ashtu, me ty jëmë të full. Ej, o shërëm. Që i ka hupë edhe ti u të rëllovë, s'ko faj, në ka bu di shka jo njëve, e di, në ka shti nërë praga. E di jo në shesh... A, shpirtën e... Shyt që e kumë po shyt, e kumë po shfore i ka, o që ashtu. Që, lumë me kry edhe kë, u të rëllovë. Shko faj, në e nga befashu që familje. Shpetën djallin vlo, në shama djallin. Më në kërë ku po të fshi djallin, be fshis. E ka fshis e si karakur. Që, nushe, nushe e poshte. Më shme dasht, vjehrin. Qëfa nushe kjo kështet. Më në në shkëna këtë zovë në të një herë. Më në kërë ardhe dhe vlo, ma i madhe në që në kumë pipire shpirti që është ma i madhe. E li më kënë ma i vjetër. Mëre durëtja këna puth, mëre 70 vetër akon me shpi për tonë këna bëbë, këna hongë, këna posta e zila, këna knaqë. Êshtë 2 vetër në shpi, jam e mu, jam e nonën. Qështë? Shkifa e valoj është, ha? Edhe ti për më këthe shpi në na? Qërë me këtë për më lojnë edhe që anë i prikë për me? Jam e fatë këtë ka ordita. Te kë ka shkru, te kë ka shkru me shkru damëne. Po ja, jo sa i thëmëne, vetit fati, jo jo, mu kërkush nuk malëshan. Ash ajo, valohi. Shka mu të kërkush, e ash ajo. Pepe, pe këna që shpirtin te. Unë jem tha, kërkush ash një gotë, ujsh ma ka qit. Ish pak. Merdi ideja! Ta që shenë jo që ka ndullë këtë. Po harin kësh është fota. Shijem në të ma vëllë që kena punë. Përhar punare, puna morë, au lëftë. Jo, jo, pak. Që shënë e një mirë? Mirë, faleminderit. Më shëkilona i pluhë, na i ka shë po tuk në po të reja, jo. Pyta ato, na i pluhë, së unë sot i rra. A, ja. Po e me shumë kesh, unë të kumë njofë si një nusët furt, kumë njofë si një njëri që zgëdzën kërkush me ta prish, kumë njofë si njëri që zgëdzën kërkush time në duhanit me ta prish, edhe pëse shëpin. Kur një që për qëtë në ajo me fshi marimongat e me la ente, me shti teshat macine... Kur kush nuk më shtin asë nuk më detyron, që du po i vetë në shpiten? Po, ke me mu pe kikolaj, po, hajde ma to. Ajo që shtë më tha mu, tha, one tha fot, vish pe tham fshi, ajo po fshi. One pe tham kapi marimongat, kapi kohë marimongat. Vish pak, se s'po të kuptej, qkush tha, qka tha? Që është më tha ajo që po të komandon? Ajo mu po komandon? Ka thonë që është ajo? Që është një, po në dhe loj i në të mirë se po të tukë në po të rej se... Ajo mu po më reja? Që është një, ba? Heta të sirat. Okej, mamë, hajë se ndëgjohë më kësë me. Një lullje për ty. O, falimderit, e vyshko në shaj. One nuk e di pëse. Hajti e nuse e rejën e ty të kuptaj, ti nështë e se më një mu shëmë mirë, ti më një që pak dit, po unë o që dita për nuse shteme, se asaj
kur orë nusit e na shpori, 50.000 euro ja ku mjep kesh. Pasha allojnë e më dhe shporraj. 50.000 euro ja ku mjep. Klapet, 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 klapet. 50.000 euro ja ku mjep. Plesh! I ku mble kërë. Po, po, i ku mble avdije. Lelekir i ku mble unë asajna. E shpo ma dine. Plesh gjitha dine. Kur e qeke, ja bësha më se bëmë në gjesën. Se ne provokaj, se në shkëm nevoj ma bo buket. Po provokaj me dita denusha me bo buka ju. U qeke kjo me bo buket, kësha mo me sepe. Qëri 500 euro, shko ha dika jasht. Ti më speku gjo se nuse jona. Unë nuk e diti pëse po me përse më të kesh mu. Unë ku gjo shu bëj. Që shto krishtoj pas ke po këta? Edhe kalëzëm të nuk këtë vim pare. Kalëzëm, në në fot jetë, ju shu në kom pare me bëllëk, që moje që të 5 euro, nuk këna i sen, veç moje ka pare, të jepi edhe da ma vunë ma shumë të jepi. Ski nevoj mi vjell, qikës, si orë shpi mi vjell, qikës. Qyshysh? Karmina e, shërka e, a shi qa jenë. Kune e kum vjellone? Që shtë më tha, tha, nani tha, erdizive ndregaj. Tha jo, tha në faqe për thënë, tha s'po du me shti, tha si edhe tha në shpe, tha po munguj, tha do shërka, do karmina, do qa për diju, ne? Qështu ka thonë punata për nua? Ka thonë kështu aki morti, që është e rani, barën kalëzuaj, pa hongë e hude, i rast vjen. Nuk është e vërtit, i kamë në senet e mija. I, aja qështu tha, për ti nëse të nevëjitën para, me telefonë e mikën, mikën të ndihman, e të usile kesh me mu. Të bile më kikin hap, do është me thonë në fatë në faqë që usila që është të betu. Jo me më gremu në këtër që nuk jam në bësht juve, me më silë, në alë të posht. Me më shmahe, ma më shmahe, më shmahe. Jo, në staj, am falë. Falë, e ki, falë. Falë, që në shtadhe në kënë të përë. Vesh më si vjellë më qikës Karmina, si sana. Se zbënë, në që kam qatë, me të një që nëse të mija, po vjellën. Nuk është e vërtetë, na e ku ka korit me atë sen, sonë nuk vjedhe. Esh, e në korita, të shkabina, kone, se di, që është e aja ty t'ka po. Hajtë të mirë nga veshën e me të. Ti fëllë me të, shumë. Shka, shka, nuk e kam, nuk e kam. Edhe ne këminat, e vëlla me më vjesene, që shi kam bile shimë. U, se jo rej këto shtimet, ashtet e kështet. Pa qka shpëni ke njerë. Mere veshën e me të. Mere veshën e me të. Qështë? He? Qështë? Ta që ka me hangër, si e mund. Shumë je unë ta? Qa përdo me të përgatit? Një me shë, ju dolim hojnë restaurant. Ja, ja, nëse ki qa përgatit jo. Kameramoni kështë të. E qes një pite shumë të mirë. A din me qit pite? Po. Me kumpira? Po. Vajash! A ti qe? A ti shkëm qe e bere, për që vidu. Munët me dojnë kumullur, po s'ka dërë. Qashe, me shë përgatit. Ush, kur i vjen ajo, më shja qelë që ti më bënë kështë dhe në shenë. Jo, nuk më i mjallonë, në më makon ku hajnë nga. Ja, një kom, më shë nuk bënë me kërku bif në shtepin time. E, më shenim bif, më shë shkëm që. Hajtë është, bënë që rridu bëshë, njëm të ledzur ditori një jetës, që i shkru që rridu ditë, ka i foqë. Prapë të ki. Ha? Jo, më shë një me ledzur në vëshë, E, o kunata? E ku është tash ajo? He? Ku është tash ajo? Ishti. Shumë e kam rëzit që të senda. Më shmë pëzibë që është e kajem të ledru, se mi se zdi me ledru, tash për do të më këtë më fillim. Ha, shtë pak. Kush nuk punon këtë shpi? Sa hati rrëmës. He? Përpër. Qka m'ki ka kunat? A është e vërtit? Fëll ti, fëll! A jo, ne t'i ledzuja, më ne shdi se, në ne shemë... E qa është puna? Qa është mëre puna? Ej, qëta qërpik të mëre të mi të mëre? Nuk janë më qërpik tu i kom gjithë për mi komod atë? Qa ti qonë të kujna janë? Mëre qëta qërpik të mi janë? Për qka për më akuzon ti mu? Ti mu jetu më akuzu që kom vjellë? Kur jetë të një janë një? Nuk shkojnë kujnë e lënë, apo gërgjur kanë nuk lyhet një buskuqve që ka, të mija të të kujnë e kanë më konë tjetër. Po nuk vjedhe, kur një temës më ka ndohë.
A ti çfarë akuzë? Çfarë pik? Jo të mia. A ti çfarë akuzë je tu ma boti mu? A ti çfarë akuzë je tu ma boti mu? Unë nuk kam çfarë akuzë mi ke, mi ke marrsh mi kam. Çapo ma çon marr zonën ti mu. S'ki nevojë me maçu zonën ti mu. S'ki nevojë me maçu zonën ti mu. Ngom, ngom çfarë? Çfarë me të ngumare? Të mirë me. S'ka të mirë ato me prekti? Po zdi ta marrë që janë tuaj ato zdvjete. Të mirë, nuk marrë me ty, marrë çka ke. Hey, kom be kop. Nshani mu. Nuk çaj shani marrë se të të shani mu. Nshani se ka next station. O, kret kometi që të të fërë. Mërë jam të thonë, stisha jasën.